i dha sërish të shpresë dhe dritë Partisë Demokratike, sidomos dhe antarësisë për të votuar të preferuarit e tyre. Unë në qarkun e Elbasanit kam dalë treta me votuara nga gratë, por që e ndjej vetëm pa diskutim fituese morale të kësaj gare, pasi forca ku unë aderoja dhe kam punuar 4 vite që të gjithë e dinë dhe mediatikisht ka qenë forumi rinor i Partisë Demokratike në Shqipëri nuk u lejua që të votonte në këto primare. Dhe në kushtet tilla pa diskutim, votoj vetëm antarësia e partisë, në garë kisha në kryetaren e Partisë Demokratike Degës Elbasanin dhe deputeten aktuale të qarkut Elbasanit. Kështu që unë jam e kënaqur personalisht me rezultatin, duke marrë parasysh që forumi rinor nuk votoi, ku ishte gjithë forca, energjia, fokusimi im i 4 viteve të fundit punë, Partinë Demokratike. Jo vetëm 4 vite të fundit besoj, por në fakt keni vite duke jo, qenë se... vite kam që aderojnë Partinë Demokratike, po 4 vitet e fundit është angazhimi më maksimal me forumin rinor. Çfarë do të sjellin këto primare për Partinë Demokratike? Do ishe shojnë sherret e brendshme? Në qytetin e Elbasanit nuk ka pasur kontestime për primare. Analizojmë Elbasanin dhe më pas vinë dhe në planin makro, në kontekstet. Në qytetin tonë ka qenë një proces i qetë, i cili nuk pati problematika, me rezultatin pa diskutim që jemi të kënaqur, personalisht, por edhe kandidatët që kanë qenë garë nuk di që deri tani të ketë në një kontestim. Alisja, me mandatet që ka PD-ja në Elbasan, që më duke se janë 6 nga zgjedhjet 2021, mos gaboj, 8 ka PD-ja ka 6, Partia Socialiste ka 8, pra 8-6 janë ndarë në Elbasan. 8-6. Tani, se me sa di unë të paktën, ose me sa u shpreh Berisha dje, ishte deklarat që primaret kryesisht, besoj se kanë qenë zhgënjyshse për një pjesë Partisë Demokratike, por nuk pavarësisht qasjeve që kanë, që primaret në vetvete do përcaktojnë mbështetjen e antarësisë që ka secili kandidat që kandidoi, por nuk janë jo thelbësore, por në fund fare për listat e mbyllura do vendos unë. Tani, ti në pozicionit, se po më thua pa tjetër që ke dalë mirë dhe për shkak të pozitës ku ishe, ose në konkurencës që kishe. Isha e vetmja pa post në parti. Këtë po them, për shkak të pozitës ku ishe, ose personat e tjerë që konkuronin për balë teje, tani, me këtë, si thuash, rezultat të mirë. Si e pozicionon veten në 6 mandatet që ka Elbasani? Sepse me sa di unë, ka dhe një kështu qasje tjetër, ose ka një ndarje tjetër, pra barazin gjinore, balancën që do bëhet për barazin gjinore, okej. Si që 3 femra më falë, prit pra. Edhe që ka dhe një pjesë tjetër që është përfaqësia etnike, pra nuk e di nëse ndodhë në rastin e Elbasanit, që rastin e Elbasanit duhet ketë fjala vjen ortodoks, apo katolik, apo në rastin e fjerit, politike. Ti si e sheh veten në këto 6 mandate? Të paktën, nëse nuk dyshon rezultati i 2021-shit. Tani, në djenin time, mendoj që në Elbasan 5 do jenë mandatet që do jenë të mbyllura dhe pjesa tjetër do jetë në listën e hapur. Po kjo është një ekskluzivitet që i takon kryetarit Partisë Demokratike dhe kryesis, duke marrë parasysh jo vetëm primaret, po duke marrë parasysh je person mediatik, duke marrë parasysh punën që ke bërë në diaspor, në bazë të atyre kriterjeve, me sa kam informacion unë, është që do të vendoset edhe lista e mbyllur. Në fakt, po e kam fjalën. Jo, para se do doja të pyesja, në planin makro, Bala, vetë zoti Berisha di e tha që okej, primaret janë një domethënie, por në fund do të vendosi kryesia edhe vetë zoti Berisha. Ju si e mendoni, cili do të jenë unë isha dje dhe me arsyet ose të paktën çfarë premisash do të ketë Berisha që do të zgjedhë ekipin e tij? Do të bazohet vetëm te primaret apo do të bazohet edhe tek aktivizmi i gjatë në media, në mbështetje të kauzave të tij? Unë pak e njoh Partinë Demokratike apo edhe Partinë Socialiste ose partitë të tjera, se nuk më ka lidh puna me të fatmirësisht apo fatkeqësisht. Problemi është që unë si e gjykoj që unë paktën nga jashtë ose si e shoh unë, besoj se kryetari e ka gjithë përgjegjësinë mbas zgjedhjeve, pra 11 majit rastin konkret, nëse ekipi i tij do jetë fitues apo humbës. Nëse ekipi i tij do jetë humbës, sipas statutit që ka Partia Demokratike, që është kushtetuta e Partisë Demokratike, nëse kryetari i PD-s humb zgjedhjet, e detyron që t'japi dorëheqje. Kështu që ti thuash Berishës që pse i zgjedh ti personat ose kandidatët që do kandidojnë në secilin qark,
është thik me dy presa, pra ti mund ta shohësh procesin primare, mund të jap një zë primareve, po ekipi fitues apo humbës i takon zotërisë që do marri, nuk e kam vetëm për asin për Berisha, po për çdo parti. Koston e fitores ose humbjes, dhe kjo kosto do i çoj o do qeveris vendin ose do largohet si humbës sepse e përcakton statuti. Por unë atë që do dija nga Alesja ishte problemi në sensin atë që unë nuk di ose atë që mund të përkthejmë për publikun është se në çpozita është Elbasani. Pra, kur them çpozita është Elbasani, pra lista e mbyllur sipas deduksionit tënd. Sa e prek se the janë 5 vende Po, në djenin time 5 do jenë të mbyllura dhe pjesa tjetër do jetë në listën e hapur, që do të thotë në listën e hapur e vendos 5 të mbyllura, sa hyn nga primaret? Po nga primaret besoj do hynë të gjithë ato cilët kanë garuar dhe kanë dalur mirë përveç aleatëve që nuk e dia është mbyllur. Sepse Luciano Boçi është Jo, Luciano Boçi nuk është në qarkun e Elbasanit, është në Shkodër, më duket. Është në Shkodër. Pastaj më është fiksuar gjithmonë Elbasan. Është në kryetari PDSH-s Shqipëri dhe aktualisht është drejtues politik në qarkun e Shkodrës. Në Elbasan neve kemi Tomur Alizotin, i cili e drejton në këto zgjedhje. Pra Tomori do jetë i parë në listë do të qenë si drejtues i qarkut. Dhe ato nuk janë të futur në primare. Pjesa tjetër pastaj mund të jetë edhe një deputet. Për shembull, mbas që flaste 5. Ato i vendos kryesia. Po jo, Alesja pak a shumë e di. Një femër absolutisht, personi i tretë mund të jetë aleat nëse është mbyllur për qarkun e Elbasanit. Dhe pastaj vjen një përfaqësues i Cerrikut i Gramshit, një tjetër i Librazhdit i Prenjasit, sepse është përfundim dhe kjo varet mbas primareve, mbas kritereve dhe prapë fund e vendos kryesia dhe kryetari i partisë. Absolutisht. Primaret si keni parë? Primaret si kam parë. Tash e di çfarë do të them një diçka që më ka ngel kështu, e thash dhe dje më kujtua gjatë një emisioni, po bëja një llogari për orin e Bian, jo se unë orin e njoh e nuk kam... Falë që të ndërpres, si ori, këto primare të reguan shumë mirë se ishin shumë njerëz që ishin të pompuar dhe të fryrë nga mediat, cilët ishin shitur më shumë se që janë. Në kontekst edhe primarja dhe vota e antarësisë të regoj që këto nuk ishin asë një vlerë në bazë, ose pesh. Ori, e di pse, me mbaj mend orin e Bian. Sepse në zgjedhjet e kaluara, mediat, ose të paktën gjithë artikuj që ishin, u quajt surprizë, sepse mori diku te 5600 vota, dhe kryetari, se tani na është mësu kryetari Berisha, po ishte në atë kohë Lulzim Basha. Berisha mori 6600 vota, jo më shumë se 6600 vota, diçka e tillë ka pas si rezultat. Diku 1000 vota më shumë se... Ori është futur pak garë primaresh në listat e Tiranës. E dyta nuk e justifikoj fare që mund të ketë pasur ndikim doktori në këto primare, për arsye... nuk e kishte në atë. Po thot një kontekst të analizës. Si ka mundësi që në këtë bravo, sepse pritja, ma leta mbaroj pyetjen dhe... Ta kam përgjigjen, e kuptova ku e ke. Nuk e ke kuptu, prit. Pra, ti thua që në kontekstin që antarësia mua më voton, jo ti, po si funksionojnë primare, por kur del pasaj për të marrë vota, mund të kesh vota antarësie, por nuk ke vota publike.